Doktor Nureddin Malaj, mjek profesionist i shquar, njëri i qetë, fjalpak e dashamirës me të gjithë, i përkushtuar e zemërgjerë për të shërbyer njerëzve në nevojë, posaçërisht malësorëve të tij, që i deshi dhe e deshën aq shumë. Këtu është zharri i xhelës, ose si të quhet ndryshe, bjeshka e grisë. Në këtë pejsazh të mrekullueshëm nga ku buron uji i kaltër i lumit Valbona, në një pejsazh të papërshkrueshëm me mahnitës dhe zinxhirit të bjeshkëve të Valbonës, më një gusht të vitit 1939, lindi një djalë, të cilit, siç thoshte plaku i urtë i kësaj bjeshke Eleza Vdia, emrin i avun orët apo zanat e maleve, Nureddin Malaj. Kështu pra filloi të marrihet djali me emrin Nureddin, duke u rritur me ajrin e pastër të bjeshkës me maja të larta e thepisura, të mbuluara me një kolorit ngjyrash në çdo stin, me madhështinë e maleve hirën ku jetojnë njerëz të mrekullueshëm, fisnik, bujar e të besës. Me këto cilësi e virtyte u mikluaj edhe Nureddin Malaj, i cili çdo verë përshkonte me dashuri çdo pëllëm të kësaj toke, çdo shtek, çdo thep apo lugin, duke gdhendur emrin e tij në çdo ah e gur. Jeta mori udhën e saj dhe erdhi mosha për të shkuar në shkollë. Shkollën fillore e kreu në Tropojën e Vjetër, ndërsa 7 vjeçare në qytetin e Bajram Curit, duke qëndruar në fillim tek një i njohur i familjes në fshatin Markaj, dhe me hapjen e konviktit të qytetit, u vendos aty derisa e mbaroi atë. Ishin kohë të vështira, sidomos për një djalë të ri me atë moshë. E gjithçka u përballua fal dëshirës për shkollim, fal pasionit dhe këmbgulisë së tij. Ja çfarë thot për këtë pjesë të jetës në kujtimet e tij. Pasi mbarova filloren, 4 klas, fillova 7 vjeçare në qytetin e Bajram Curit në vitin 1952. Atë vit babai u transferua në Pac. Atje nuk ishte shkollë 7 vjeçare. E ai më tha mua, do të vish me ne në Pac, të mbetesh pa shkollë apo do të vazhdosh atë në Bajram Cur? Unë i thash, dua të vazhdoj shkollën. Mirë, më thaj, do të gjej një familje ku do të rrish gjatë periudhës së shkollës. Ma gjeti në fshatin Markaj, tek familja e Ali Nimanit, Zenelaj. Shkova atje. Alia dhe Fatimia, burrë e grue, kishin një djalë të vogël, Alushin, edhe një vajzë. Ishin njerëz shumë të mirë e më donin shumë. Jati i tij, Selim Zenuni, një burr i njohur dhe i dashur për të gjithë malësorët, i lidhur ngushtë me luftën për çlirim, ndikoi mjaft në kalitin e tij duke i përballuar me sukses vështirësitë e kohës, që jeta e tij të vijë në shërbim të adheut dhe përparimit të tij. Nureddini, i hetur për dije e kulturë, pas shkollës së parë në vendlindje ndoqi dhe përfundoi me sukses arsimin e mesëm pranë Politeknikumit Mjekësor në Tiranë. Vlen për të përmendur koincidenca se të gjithë tropojanët me përjashtim të njërit kishin mbi emrin Malaj. Kështu atyre u vun nofkën Dinastia Malaj. Më vonë ata u bën të njohur në të gjithë rrethin e Tropojës, duke shërbyer me devotshmëri e vetmohim. Ata ishin Shaban Malaj, Hazir Malaj, Nurie Malaj, Beqir Mala. Këta rrinin gjithë një bashkë, po bashkë shkonin në stadium, kinema apo teatr. Filloi një jetë tjetër, ku njohjet e shoqëria u zgjerua. Një miqësi e shoqëri që do i reziston të kohës për shumë e shumë vite. Shok të mirë, të dashur e që mbështeteshin shumë tek njëri tjetri. Dhe ata kaluan të gjithë jetën bashkë. Dine Abazi, Sabit Brogaj, Shaban Malaj, Islam Dauti, Menyr Resuli, Angel Mastori, e shumë të tjerë. Vitet kalojnë dhe Nureddinin pasi mbaroi me sukses arsimin e mesëm mjekësor në vitin 1959, e caktuan me punë si ndihmës mjek në flotën detare të Pashalimanit në Vlorë. Në fillim e pati shumë të vështirë. Ishte edhe i gjatë dhe kur u paraqit në punë i kushtoi që ky nuk mund të punojë në ndërtese. Kjo për faktin se hapësirat brenda në ndërtese ishin të vogla. Por ai nuk u step dhe nuk u trohoq. Gjatë atyre viteve, ai punoi aty me kolegë shqiptarë e rusë. Tashmë të gjithë dimë se ishin vite të tensionuara. Në fakt, tensionin e sillte politika, ndërsa me ushtarët e oficerët e thjeshtë rusë, ai dëshmon se kanë kaluar mirë.
ishin njerëz të dashur e të qefit. Aty, mendimin e shokëve u brurua edhe më tepër, ku nuk i mungoi për asnjë çast edhe përkraja e inkurajimi nga bashkëfshatari i tij, komandanti i njësisë së ndërcës, Skënder Doçi. Por dashuria e tij ishte të kryente studimet e larta. Kështu, pas 5 vitesh provave kalitje, ai nisi dhe studimet e larta, dhe në vitin 1969 mbaroi me përfundime mjaft të mira fakultetin e mjekësisë në Universitetin e Tiranës. Tashmë ai kishte pjekurinë e duhur dhe studio për aftësimin e mëtejshëm të tij. Edhe këto që në vitet të bukura pasi me shumicën e kolegëve që vazhdonin studimet, ai kishte vite që njej. Shoqëri e mirë, e pastër, shoqëri që ndikoi shumë tek secili prej tyre edhe më pas, për vite e vite me radhë. Me kërkesën e tij dhe plot dëshirë e pasion, erdhi në punë në vendlindje, në Tropoj, duke shërbyer me përkushtime pa u lodhur në repartet ushtarake të këtij rrethi dhe kudo ku u paraqit nevoja. Gjithnjë në mbrojtje të shëndetit të njerëzve. Për 10 vite radhazi u gjend pranë pacientëve të tij si patolog, por edhe si kirurg në spitalin e qytetit Bajram Curri. Në veçanti gjithsej kohe, ai u dallua në organizimin e stërvitjeve dhe aftësimin profesional të gjithë punonjësve të spitalit në terren, duke krijuar situata mjaft dinamike. Ai nuk e shkëpuste kurrë veten nga mjekët e tjerë të spitalit Bajram Curri, si Recep Ndoçi, Ram Matoshi, Ndok Kuka, Shaban Mala, Muaremi Sufi, Ndre Martini, Mira Hysen Leka, Din Selimi, Hazir Malej, Nuredin Mulkeci, Hysen Syla, Azem Arifi, Rama Zemi, Shaki Regja, Vogla Demi, Bajram Imeri, Enver Uka, Vat Gjeloshi, Skënder Hykës, Përparim Nezirit, Adem Neza, Elez Qela, Naim Neza, Hajdar Bashkurti, Isa Zlami, Sokol Sula e shumë e shumë të tjerë. Ndërkohë në bisedat familjare me vllajën e tij, Gjevdetin dhe me të afërm të tjerë, ai u thoshte se infermierët e Tropojës janë gati njësoj si mjekët e Tiranës. Dhe përmendte emrat e Sali Hakës, Hamid Margjekës, Mustahirit, Beqir Malës, Qazim Miftarit, Bajram Jahës, Shaban Gjonit, Manxhu Margjekës, Adem Pepnikës, Brahim Mustafës, Selim Kuçanës, Sokol Kuçanës e shumë e shumë të tjerë. Përveç mjekësisë, Nuredin shquhej edhe si një aktivist i dalluar shoqëror dhe organizator i mjaft aktiviteteve sportive e kulturore. I binte mirë frizamonikës, çiftelisë dhe gjithmonë gjatë rrugës për në biesh krijonte gjithfarë melodish me gjethen e ahut. Por duhet theksuar se pasioni më i madh për të, përveç gjuhësisë, ishte piktura. Këto janë vetëm një pjesë e punimeve të tij në pikturë. Po të vërej me kujdes. Tematika e punimeve të tij janë peizazhe dhe mrekullueshme të krajinës së tij, Tropojës. Po ashtu bregdeti la gjurmët e veta në memorinë e tij, dhe shumë punime filluan që atje, nga Pashalimani, Dukati e Tragjasi. Pikturat e tij i dhuronte tek shokët dhe miqtë e afërt, e një pjesë e tyre janë pasuri e shtrenjtë për familjen. Një periudhë e shënuar e jetës së tij ishte emërimi dhe puna në profesion në kryeqytetin e Shqipërisë, në Tiranë, duke shërbyer më së shumti si mjek në spitalin ushtarak. Vërtet ai shërbej në këtë institucion mjekësor ushtarak, por tek doktor Nuredini, malësorët në nevojë, por edhe pacientë nga rrethet të tjera të vendit, gjetën kurdoherë fjalën e mirë dhe të ëmbël, mbështetjen dhe ndihmën e mundshme mjekësore për kurimin dhe shërimin e tyre. Gjatë këtyre viteve, doktor Nuredini ishte organizatori i papërtuar e profesionisti disa stërvitjeve ushtarake në rang kombëtar, por sidomos edhe me forcat e NATO-s. Janë të shumë të takimit e ti me oficer të lartë të NATO-s, qoftë në Tiranë, Frankfurt, apo deri në Amerikë. Një kontribut të pakursyer, doktor Nuredini dha gjatë luftës për çlirimin e Kosovës, duke u gjendur të plagosurve gjithë një pranë. E ata, duke par dashurin dhe përkushtimin e ti, në shenjë respekti i vun nofkën Baca. E tek bisedon me njëri tjetrin, ata thoshin se ai të shëron me fjalë. Gjithashtu, kur doli në pension, doktor Nuredini ose doktor Baca, si që thrisnin të gjithë tashmë, nuk u shkëput asnjëherë nga shokët, kolegët e nga bashkrahinasit e tij. Ra në sy edhe veprimtaria e tij aktive si pasardhës veterani dhe në veçanti si zëvendës kryetari i shoqatës Tropoja. Historikisht, populli Valbonës kur nuk ka vujt nga smundjet e mushkërive. Vitet e fundit, doktor Nuredini filloi të shkruante kujtimet e tij. E ato tashmë i kanë në dorë nipi i tij, Erjoni, i cili po i zbardh, e një ditë pse jo, do t'i botoj ato,
ja se çfarë shkrua në fillim të kujtimeve të tij. Kam mbushur të 70-tat dhe mendova të shkruaj disa rreshta nga jeta ime. Me vones. Megjithatë, si thot një fjalë popullore, më mirë vonë se kurrë. E kjo punë nuk është e lehtë, sidomos për ne që nuk kemi mbajtur ditar, sepse gjërat nuk të kujtohen në momentin e duhur. Megjithatë, unë vendosa të shkruaj ato që më kujtohen, pavarësisht se mosha bën punën e vet. Dikush mund të thotë, pse i shkruan? Kujt i duhen? Kush i lexon? Çdo përfitojnë nga ato, pse harxhon kohën kot, e të tjera e të tjera. E megjithatë, unë vendosa të shkruaj për jetën time, për fëmijërinë time, për punën time, për njerëzit e mi, për shokët e miqtë e mi. Nuk janë pak 70 vjetë. Kush t'i lexoj, edhe mundet të më kritikoj, megjithatë unë jam koshient për atë që po bëj. Tua lë brezave të mi. Ata t'i vlerësojnë si të duan. Gjërat ndryshojnë, mosha ndryshon. Koha bën punën e vetë dhe çdo gjë pas ka kohën e vetë, pasi ato ndryshojnë në përshtatje me kohën, me shoqërinë, me mjedisin ku rritesh e jeton. Asgjë nuk është fikse. Të më falin lexuesit se unë nuk kam prirje shkrimtari për të pasqyruar gjërat rrjedhshme, pa gabime, deri edhe ortografike e përshkrime letrare. Por unë do të shkruaj ashtu si që më kujtohen në momentin që po i shkruaj. Nuk do të bëj fantazi, as bukurime, por ashtu si që më ka ndodhur gjatë jetësime. Në çdo periudhë të jetës së tij, si edhe më parë, ai u gjend pranë bashkëshortes, vëllait, motrës, nipave e mbesave që i deshi aq shumë. E zemra i gëzoi shumë për vajzën e tij, djalin bashkëmenusen. E tash, të gjithë njohin djalin e tij, aktorin tropojan, profesor Petrit Malaj, tani me detyrën e rektorit të Universitetit të Arteve në Tiranë. Janë këto disa nga arsyet se pse pritën me pikëllim të thellë ndarjen përgjithmonë nga jeta të doktor Nureddin Malaj, jo vetëm familjarët dhe të afërmit të tij, por gjithë bashkrahinasit dhe njerëzit e panumërt që ai ka njohur në vitet e shërbimit si mjek në Tiranë dhe në rrethe të ndryshme të Shqipërisë. Për këto cilësi e të tjera, edhe Këshilli Bashkiak i qytetit Bajram Curri e nderon sot me titullin e lartë qytetar nderi, për të na mbetur në zemër dhe të ruhet për herë në kujtesën e të gjithëve si njeri i qetë, fjalpak e dashamir me të gjithë, i përkushtuar në profesion dhe me zemër gjerësi për të shërbyer të gjithëve. Ja çfarë thot djali i tij, Petriti. Baba im nuk ishte kur pesimist. Ai ishte i fortë dhe shumë kurajos. E në parathënjën e katalogut të pikturave, ka renditur disa vargje të shkrimtarit të famshëm me origjinë ukrainase, Sholem Alkhemi, i cili shkruan: jeta është një ëndër për të zgjuarit, një lojë për të çmendurit, një komedi për të pasurit, një tragjedi për të varfrit. Jeta e doktor Nureddin Malaj ishte një ëndër e jetuar për të tjerët. Një jetë e plotë, e larmishme, humane. Sepse vetëm një jetë e jetuar për të tjerët është një jetë që ja vlen të jetohet.